E kur thojnë mali me mali stakohen, a dini ke kam këtu? Macedoni, shifni ke kam të aku, tang tang. A moni me njënën që e përmenë që është shpesh, i Kataleja, Kataleja, shifua e Kataleja. E Kataleja, që a keme thonë në gjohë? A, pa fjallë, e? Pa fjallë. Nuk është ka që urë, kur të amyllin videon, do e filmoj t'ingjës. Kataleja, bro, kja Kataleja e famshme. I kërkoj falje, si se majta fjallën, se ta është dhe vajzën Kataleja. A i famshme? E kam pas për dytën. Ja bëj fluturimin e të marit bajt, ja bëj shumë.